Futbollistik Kosova. Klubi Futbollistik Kosova. Për çfarë e ftoj ministrin e Financave, Punës, Transfereve, zotëri Hekuran Murati, që ta merr fjalën. E një lajm të mirë e kemi për përfaqësuesen tonë në futboll, për djemtë me të cilët jemi krenarë në çdo ndeshje. Për suksesin historik në këtë fushatë të kualifikimeve në Kupën e Botës 2026, kalimin në fazën e play-off-it, me vendim të qeverisë, sot do të ndajmë 250.000 euro shpërblim. Në fazën e radhës hyjmë me plot vetëbesim, besimin tonë në ta po e shprehim me zotimet tona për ta. Së pari, në rast të fitores ndaj Sllovakisë, zotohemi për shpërblim në vlerë prej 500.000 euro. Dhe së dyti, në rast të kualifikimit në Kupën e Botës, zotohemi edhe për 1 milion euro të tjera shpërblim. Përpara, Kosovë, gjithmonë me ty.